Horoskopi ditor, 16 janar 2024, para shikimi i yjeve. Shenja e parë zodiakale, Dashi. Do të përfitoni nga një rimbulsim të timor, pagesë sigurimi ose trashëgimi. Përdorini këto para për të suportuar dhe mbështetur karrierën tuaj. Nëse keni nevojë për një trajnim shtesë ose diplomë të përparuar, duhet të filloni që tani. Investimi në arsimin tuaj është investimi i mafat gjatë. Demi, Dashuria vetëm husa ju lejon që të arrini lartësi të reja. Shpenzoni më shumë kohë për njerëzit dhe aktivitetet që ju bëjnë të lumtur. Kur kënaqheni, bëhini si një magnet me prosperitet. Do t'jeni më shumë të lehtë në lidhje me zhvillimet tuaja dhe zgjedhjet për të ardhmen. Paun bërkoh vjen me binjakët. Keni një mundësi për të shëruar nga plagët e vjetra. Merreni përgjegjësinë për jetën tuaj, nëse do të jeni mirë nuk duhet që të kujtoni një gjarit më shqetsuës të tuajat, shfridzoj një fushin e momentit për të ndjerë më mirë, jepi në vete sinjalet më pozitive për të fituar të rren në gjithë fush të fushë të mundshme, sa herë që rënojnë nga dhimbjet, thoni një lutje më njoje për trupin tuaj. Nga forja, dhe shikoj më regulueshme për të dhe një shansë dashuris, nëse keni parë një shka luksozi që duke të përshtatshme për dashurin tuaj, blieni atë, nuk duhet të prisni për një rast të veçant për të thënë njëri tjetrit diçka të bukur apo dhe për të dhënë dhuratë. Ecni me rjetën. Luani, nëse po kërkoni një vend të ri për të jetuar, do të gjeshni shtëpi të përsosur. Kërkoni një shtëpi afër punës tuaj. Shmangja e një udhëtimi të gjatë do të vlejë shumë. Ky ndryshim ka për të rezultuar në një përmirësim të shëndetit. Ndoshta vend banimi juaj i ri do të jetë në një vend të bukur, ndryshe nga ku jeni mësuar është gjithashtu e mundur që fshijet jenë të e përmi sërë. Virë marja një udhëtimi të shkurë për përkën e isti ka për të vëndë rrugën e romansës. Nëse jeni në i mërdhënje, ju dhe i dashur juaj do të përfutoni më shumë nga koa që do të kaloni së bashku, por që lirimi presioneve të shtëpis ka për të lejuar që të përshëndroheni në nevojat e njëri tjetrit. Kjo do tjetë një kohë shumë e mirë, por të kujtuar edhe për të ndezur më shumë pasionin më disjushë. Peshorja Prosperiteti juaj do të ndërtohet, vendosin të ardurat shtes në kursime, ndërsa para të heqër më një janë shtohen, do të keni më të letë për të ndjekur mundësi e punës si dëshëroni. Punësimi nga shtëpia është mundësi të e, e për e veçante dhe, dhe e cilën të faka për të patur më shumë zhvillime për ju. Dërsa fillimi një drejtimi biznesi, në qoftë dhe nga shtëpia dhe tjetë një qëka shumë e mirë. Akrepi, i i të tjerëve do të përmirësoj marrëdhëniet tuaja në çdo fushë. Shmangni një tendencë për të mohuar gabimet, duke supozuar se gjithçka do të funksionojë në mënyrë të favorshme. Dyer do të mbahen hapur, njerëzit do të jenë të etur për të punuar me ju. Vonesat e bezdisës do të zhduken, duke ju lejuar të lëvizni më pranë të një qëllimi të caktuar. Ndërkohë, do të vjen me shigjetarin. Një bamirës si fshehur do të paraqitet për të ndihmuar Me shpenzimet shkullimit e shkullimit ose udhëtimit, është kënaqësi të njëjtë njerëz që besojnë në aftësitë tuaja, përdorin këtë besim si një trampolin për arritje më të mëdha. Ju mund të shkruani një libër apo të fitoni një diplomë në sajt të kësaj mbështetje të madhe financiare. Britsiapi. Imazhi juaj publik është forcuar nga puna në sajt të një grupi. Përgjithsisht, njerëzit e vlerësojnë shpirtin tuaj të, të, të ekipit, edhe pse keni përvojë mbështetëse, Bashkëpunëtorët tuaj nuk do të ndjejnë se do të zotroni këtë arritje mbi ta. Nëse jeni vetmuar, keni një, një shans që të gjeni dashurinë me një ndër kolegët tuaj. Mbajeni jetën personale dhe profesionale të ndarë në mënyrë rigoroze. Mos diskutoni detajet e jetës tuaj private, duke ruajtur privatësinë tuaj do të jeni më të lumtur. Ujori Njerëzit ju përgjigjen pozitivisht, kjo për shkak se jeni respektueshëm pa qenë ngurtë ju arrini të ndiheni më të relaksuar ndërkohë që ndani pikpamjet tuaja. Kjo do të frymëzoj besimin nga publiku. Pundhën si juaj do mund që të kërkoj për të marrë disa mardegjë me publiku në emër të ti, që ndëronit pregatitu për të punuar në përputhje me rethanat të caktuara. Kjo është shantë juaj për të rritur standartin të uajt e tesës, dhe gjithashtu do t'jini në gjëndi që të blini një shtëpi pushime me këto të ardhur ashtes. Peshit, udhëtimi me një grup njerëz në një mënyrë të shkërshyër për të ecur dhe për të parë botën ndryshe do të ishte gjëja më e mirë. Do të përfitoni nga shpenzimet e transportit, mos u shqetësoni nëse do të jeni në një grup. Do të keni më shumë mundësi për të eksploruar vetë gjërat që ju dëshironi. Pas një jetë të sa udhëtarëve të caktuar mund të vendosni të shoqëroheni me ta. Do të ndjeni më të sigurt kur të jeni së bashku.